Njërisht për kundër retorikës së radikalizuar nga liderët serbë dhe kërcënimet e tyre të vazhdueshme publike ndaj Kosovës, si dhe mos zbatimi i asnjërës prej marrëveshjeve ndërkombëtare, çuditërisht vazhdon të shoqërohet me heshtje të parikuperueshme nga ndërkombëtarët, të cilët jo vetëm që nuk kritikojnë Serbinë, por vijojnë ta kërcënojnë edhe më tej vetëm Kosovën. Kështu është shprehur analisti politik Gani Shari në një prononcim për gazetën Bota Sot, i cili thotë se ndërtimi i paqes ndërmjet Kosovës së Serbisë dhe rajonit në përgjithësi duhet të jetë qëllim afatgjatë dhe ndërmjetësuar amerikan me atyre të BE-s, si dhe shumicës së faktorëve ndërkombëtar. Sipas tij, kjo duhet të jetë sidomos tani kur dihet se aktualisht janë në diskutim tema mjaft të rëndësishme për dy vendet dhe mbar rajonin në përgjithësi, si trajtimi i pakicave me marrëdhënie ndërshtetërore Kosovë-Serbi, të cilat janë parësore për paqen në rajonin e Ballkanit Perëndimor.